Zonja Silvite është një kompozitore dhe një autore e shumë kongve, edhe ka punu në Radio Prishtin vitet e 70-ta, edhe ka pas storje perfekte që kemi folë bashkë, kemi folë shlirë që tashën e të që po folim, pa kur farë skenari, edhe është talon në Spotify edhe në YouTube edhe gjithka mundën i me ngu, edhe kongë të saj që i kemi ndopi repertuarit saj një a dy, Balluket e mia edhe Lule Bor, jënë te për të bukra mundën i me ngu atë. E, ngujme dhe bashkë me epizodin, a? Bon tume.